Jeton mirëmëngjes. Si po kremtohet sot në Kosovë, dita e pavarësisë? Mirëmëngjes Esmeralda, po si sa të edhe ju janë planifikuar që të zhvillohen shumë aktivitete për nder të 13 vjetorit të pavarësisë Kosovës, që në orët e hershme të mëngjesit, në orën 8 praktikisht është bërë ngritja e flamurit shtetëror në oborrin e qeveris, ku ka marrë pjesë kryeministri në detyrë Abdulla Hoti, si dhe ushtruesja e detyrës së presidentes Zonia Vjosa Osmani. Më pas janë parashikuar që të mbahen edhe shumë aktivitetet e tjera, përfshirë dhe homazhe tek varri ish presidentit Ibrahim Rugova, pasaj në kompleksin përkujtimor Adem Jashari në Prekaz, si dhe aktivitetet e tjera kulturore, por gjithmonë duke pasur parasysh që me që vendja është edhe në kohë pandemie, nuk është se janë parashikuar aktivitetet të cilat do të mblidhnin grumbujt të madh qytetarësh. Si do që tjetë Esmeralda, sot është gjithashtu një ditë shumë e ftohtë dhe në një farforme kjo ditë na përkujton edhe 17 shkurtin e vitit 2008, kur ishte gjithashtu vërtet shumë ftohtë. Andaj edhe kujtimet në ditë të tilla si kjo janë shumë të forta si dhe emocion. Jeton, si e gjen këtë 13 vjetor Kosovën? Esmeralda, nëse shohim në retrospektiv, atëherë këtë 13 vjetor në aspektin politik Kosovën e gjenë në një situatë, si që dije tashmë me njëherë pas të zgjedhjeve, të gjithë letemi institucionet kryesore të shtetit janë me ushtrues detyre, pra nuk është se ka një stabilitet të duhur politik. Në aspektin ndërkombëtar, Kosova vazhdon edhe mëtej të këtë probleme, sidomos me bashkimin evropian si tërsi, ku si që ta dhe në kronikën paraprake, 5 shtetet të BE-së edhe më te i vazhdojnë të mos e njohin pavarësinë e saj, duke bërë që Bashkimi Evropian edhe më te i ta konsideroj të ketë qasje neutrale, kërshi statusit përfundimtar të Kosovës. Por edhe më gjerë, edhe më te i shtetet e fuqishme, si Rusia, Kina, India, Brazili, edhe më te i vazhdojnë të mos e njohin pavarësinë e Kosovës, për kundër që shtetet e fuqishme, si SBA-ja, Australia, Gjermania, Franca, Kanadaja, vendet e tjera, apo Italia e ka njohur me kohë pavarësinë e saj. Pra është një edhe më tej Kosova, si që duket në arenën ndërkombëtare, duhet të vazhdoj që të punoj të konsolidoj edhe më tej shtetësinë e saj. Në aspektin ekonomik, ky 13 vjetor Kosovën e gjen të dobët, le të themi, jo vetëm për shkak të pandemisë, por kryesisht për shkak të politike, pastaj ka pasur probleme edhe në aspektin ekonomik, ku Kosova vazhdon të ketë një deficit të lartë të tregtar mes importit dhe eksportit. Edhe me te Kosova vazhdon të importoj mallra në vlerë miliarda, le themi, ndërkohë që vazhdon të eksportoj fare pak drejt vendeve të ndryshme. Në aspektin kombëtar, Kosova edhe me te vazhdon të ketë probleme jo vetëm me shtetet fqinje, por sidomos edhe me Shqiprinë, saj përket tregtisë lirë, pavarësisht shumë marrëveshjeve të nënshkruara, Kosova vazhdon edhe me tej të ketë probleme saj përket tregtisë me Shqiprinë, posaçërisht edhe në aspektin e arsimit, edhe në aspektin e ekonomisë, edhe në aspektin e sigurisë, në të gjitha aspektet edhe me tej vazhdojnë që këto dy vendet mos i zbatojnë së paku ato të cilat i kanë nënshkruar. Faleminderit shumë, jeton.